Ndodhem në fshatin Spile, në familjen e Lume Spaneshit, sot 49 vjeç. Lumja në vitin 1994 do të sillte në jetë dy djem, pra dy binjak. Në atë kohë djemt erdhën në jetë në spitalin Mbretëresha Gjerardin. Fillimisht stafi i mjekëve i këtij spitali se kishte sjell në jetë dy binjak, dy djem. Pakor më vonë, njëri nga antarët e stafit do t'i komunikonte zonja Lumes se njëri nga fëmijët kishte probleme, ndërsa më pas zonjës i është komunikuar se nuk ka sjell në jetë dy djem binjak, por një vajzë dhe një djalë. Por në fund gruaja doli nga materniteti me një djalë të gjallë dhe një tjetër të vdekur. Lume Spanishi është e bindur se në 28 nëntor të vitit 1994 ka lindur dy djem binjak. Kur kom ikë nga spitali aty, kom shku ka stadiumi, thonë, nisa me dy kartila, thë ke dy djem, thë i ke, thë ke spitali, vjen motra ime, i tërgoj të dy binjak, vjen ndaja ime, i tërgoj dy binjak, vjen në darket, i thosh, asajtje fremjeras, du t'i shof dy binjakët të mi, thë, jo, thë, nuk ke dy binjak, thë, ke një qun, një gocë, njën ishte, njën sishte. Ajo pretendon se donte të fliste me një prej mjekve, por e shmangën. Kur shkoi sërish të ushqente me gjithë fëmijën nga një mami, mësoi se një gruaje tjetër i kishte vdekur foshnja. Një të nalt, thë, hiqi që numrin e dorës, thë, se kësajt i ka vdek fëmija mëra. Thë, unë dhe hek, thë, numrin e dorës, thë, pa i drituar i spitalit. Lumja kërkoj të fliste dhe me mjekun që asistoi në lindje, por ai nuk e priti. Rëfen se u detyrua të kërkon të logarime forcë drejtorit. Kom ra dirës drejtorit më kom, nuk i kom s'kjell më dorë, i kom ra më kom. I thë, pata fëmi, thë, në. Ku kam çu fëmin temat, në gjin fëmin. Drejtori tha, i kesh kërkim nga puna, tha këto. Tha kur të vesh të bish dish fëmin, e kam kap doktorin prej rrobës, mos mik thashën se fëmin tema ti më ke ndru thashën. Pas debateve në për korridoret e maternitetit, 49 vjeçaria më pas u përball me një tjetër komunikim që shtoi më tej dyshimet. Fillimisht paraqitën si sori dy djem, më pas një djalë, një vajzë. Dhe po jo infermiere. Po infermiere ndryshoi historinë dhe tha që djali ka vdekur dhe marrë gjalin tjetër. E hoqën vajzën, e? Po, po. Pretendon që mjekët i dhanë fëmijën e saj bashkëshortit të zonjës që lindi foshnjën e vdekur. Ishte vjeri që e qoj në banes trupin e pajet të djalit. Gjyshja thotë se binjakët nuk ngjanin. I qurë që unë kom sot, ishte i bojë zme. E që ishte e vdek, ishte i bërdhishkët. Ishte vetëm 22 vjeç dhe nuk e mbështeti askush, ndaj nuk ju drejtua as organeve të drejtësisë. Sot Lumja ka mbështetjen e djalit tjetër, Altinit që ka emigruar në Itali, ndaj thotë se është gatshme të bëjë kallëzim në prokurori.